kërkoj sigurisht edhe votën personale. Ju ishit nga më të votuarat në listën, në garën e primareve. Primare ka qenë një gjë shumë e bukur, se ju edukuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sigurisht do të ketë pëlqyer kjo pjesa e primareve. Por të fitoje e para dhe pastaj të ishe në listë të hapur, do të thënë kërciste, por në pikëvështrimin tim edhe nuk kërciste. Unë nuk kam bërë një kritikë publike, sepse unë nuk ofendoj, nuk shaj, po kritikë bëj. Sepse mendoja, disa herë, po, disa herë, po, dhe ja u kam përballë dhe them, sepse unë jam karakterial. A di cili ishte mendimi im? Që ti merr vota dhe ti duhet të ishe në listë të hapur. Kjo është ideja. Tani ndoshta kështu e kanë menduar si puna juaj. Është e vërtet që pata një rezultat të mirë në primare dhe është edhe një moment vlerësimi ndaj edhe borxhi ndaj strukturave të Partisë Demokratike. Jo, në një numër shumë i madh, ë? Shiko, mund të mendosh që mund të votojnë me mijëra, po vota ishte shumë e shpërndarë sepse kishte shumë kandidat. Do të thonë ishin në Tiranë mbi 50 kandidat. Dhe mbi 50 kandidat kanë një shpërndarje vote. Nuk quhen të 50 Jorida Tabaku. Jo. Tani, unë mendoj që pata një vlerësim dhe sigurisht që jam falënderuese atyre që më votuan. Po përtej kësaj gjëje, ne primaret i kaluam. Ishin një gjë që i bën mirë partisë, nuk është kulturë politike, po që mendoj që kemi nevojë ta forcojmë dhe ta përmirësojmë këtë kulturën politike. Edhe në zbatim, po edhe në mënyrë. Kryetare e Partisë Demokratike, përmirësohet. Unë mendoj që i marrim sfidat hap pas hapi. Po, pastaj shkojmë atje te kryetari. Jo, jo për të shkuar atje, po për të parë që për të treguar që në këtë moment në cilin ndodhemi, sigurisht që primaret i bën mirë partisë si një ushtrim, por unë nuk e kam betejën me askënd në partinë time, sepse vetë e the që është pak e vështirë, edhe nuk është e lehtë. Jo, është. Unë e kam betejën me kundërshtarin dhe nuk është fjala për të vënë një emër në listë. Është fjala për të zgjedhur një përfaqësues për parlamentin. Dhe besoj me të mira dhe të këqijat e mia se askush nuk është i kulluar dhe askush nuk është i përkryer në punën e tij të përditshme, qoftë edhe në marrëdhëniet njerëzore, është besoj ka qenë privilegj, po besoj që është shumë e rëndësishme që qytetarët të zgjedhin dikë që i përfaqëson ato në parlament, që flet për ato, që lufton për ato, që i përfaqëson më së miri në të gjitha betejat dhe të gjitha nevojat që ato kanë. Dhe unë këtë punë besoj që e kam bërë dhe do vazhdoj të ta bëj. Je mërzitur me Sali Berishën që të vendosi në listë hapur? Do të them atë fjalinë që kam thënë se nuk dua të them asgjë tjetër përveç asaj që kam thënë. Jo, thënë çfarë duash ti? Unë në momentin ku u diskutua në mbledhjen e kryesisë, isha e shkarkuar nga diskutimi sepse e kisha diskutuar përpara. Se më grive gjakun se e shkarkuar, thash nga cila detyrë, aman? Nga diskutimi, sepse nuk është se e mora vesh aty. Kishim 2 ditë që e diskutonim, po, kisha diskutuar me të, i kisha thënë mendimet e mia, më kishte thënë mendimet e tij, dhe kjo ishte një zgjidhje optimale. Jo, të tha zoti Berisha që ti do ishe listë hapur, më përpara? Po, kam diskutuar. Çfarë i thatë? Unë i thash atë që thash publikisht, por nuk kam ndërmend që të bëj pjesë të debatit televiziv atë që unë kam diskutuar në një zyrë të Partisë Demokratike. Dhe nga ajo vajza e druajtur me zi flisje, je bërë specialiste, je ke kaluar. Jo, specialiste jo, por kam mësuar në këto 3 vite Landi që kaloi Partia Demokratike, që shumë gjëra të partisë duhet mbeten në parti. Ja kam kërku kolegëve me kokë. Në këto 3 vite? Në këto 3 vite të vështira. Ke qenë çik kështu si mbi palët, si ndërkombëtare. Fare. Në mënyrë absolute. Nuk e mbajtur pozicion? E kam mbajtur pozicionin ashtu. Ke qenë edhe me Bashën, jo, edhe me Berishën. Në asnjë moment. Kam qenë me Partinë Demokratike. Kam qenë e para që i kam kërkuar Lulzim Bashës dorëheqjen, e para që i kam kërkuar dorëheqjen. Kam qenë e para që kam thënë që Lulzim Basha është e shkuara dhe kam vendosur një moment që ndoshta ja vlente të bëja më mirë opozitë. Tani ato u bën virale ato pamjet tuaja, unë harrova t'i thosha. Cila pamje? Që mbaroi mbledhja e kryesisë dhe ti u ktheve te dera, ti flisje, ti thoshe diçka Flamur Nokës. Po. Çfarë i thatë? Për zonat, sepse po i thosha, unë nuk diskutova me doktorin për zonat, i thash sepse më tha që do Po pse aty ngeleti për ta thënë atë? Jo, jo, sepse unë me Flamurin, po atë po diskutova me Flamurin, ndarjen e zonave. Se di si e kemi kuptuar ne? O Flamur, pse më lat në lista të hapura? Unë e dija përpara, s'kishte asnjë diskutim. Po si u ktheve ti aty ishe live? Jo, kur u mbyll mbledhja, ne po diskutonim ndarjen e zonave. Edhe unë u ktheva, o Flamur, thash se e kam folur, domethënë ajo ishte, domethënë unë isha e çliruar nga çdo lloj emocioni aty. Ne specialistët e komunikimit, mediave. Body language, një, po edhe të kuptuarit të lëvizjes së buzëve, nuk është se kuptuam gjë, sepse ishte me kurriz, për të vërtetës. Nuk është se ne kuptuam që, por hamendësimi ishte se do të thonë Flamur si ma bët këtë. Jo, fare. Nuk është kështu. Në mënyrë absolute, unë e dija, kisha... Kujt ia dedikon në karrierën tënde politike, se ke tre mandate deputete dhe nuk po. është pak. Kujt ia dedikon edhe futjen në politikë, por edhe mbështetjen, sepse ke qenë ke qenë e përkëdhelur jo, në thonjëza. Jo, ja mund ta them dhe unë, kam qenë e vlerësuar patjetër. Përballë ke një që të ka kritikuar, ëh. Kështu që po je bërë specialiste je bërë. Unë jam përfshirë në 2009-ën me një ftesë të Sali Berishës. Kisha përfunduar studimet master, sapo kisha mbrojtur doktoraturën. Në cilin universitet në Amerikë? Jo, masterin e kam bërë në Angli. Dhe po, ndërkohë që kisha po, ardhur dhe isha pedagoge, bachelor e kam bërë në Tiranë, në Amerikë kam bërë studimet pas universitare për një vit. Po, dhe në Angli po, një vit, po, masterin dhe sapo kisha përfunduar doktoraturën, shkoja dhe vija nga Anglia në fakt. Dhe Zoti Berisha më shef në një takim, punoja me një, me një ekip ekspertësh për planifikimin buxhetor afatmesëm. Më shef në një ekip në një prezantim edhe pyet për mua sigurisht. Është e djathtë, është e majtë, është e jona, është e jona. Uh, unë isha pjesë e Partisë Demokratike që fëmijë. Ti ishe e djathtë? Ti ishe që fëmijë? Si ishe fëmijë? Ç'do me thënë që fëmijë? Uh, që 16 vjeçe kam qenë pjesë e Forumit Rinor. Lejohej kjo që ti ishe aderuar? Pa votuar, kam qenë pjesë e Forumit Rinor. Se 16 vjeç nuk nuk quhet fëmijë. Unë jam rritur në adoleshent. Adoleshent.